Drejtoria e Shërbimit Social Shtetëror Shkodër ka shpërndar këtë të hënë disa certifikata mirënjohje për studentët Universitetit të Shkodrës për kontributin e dhënë nga ana tyre gjatë fatkesisë së shkaktuar nga tërmeti nëntori 2019, si dhe për asistencën e ofruar gjatë periudhës së pandemisë. Vetë drejtoria Valbona Tula vlersoi iniciativën e studentëve. Faktikisht me këto të rinjtë u njoha nga një prezantim Alternativë Pro, të ri student në takimet tona të përshëndetshme që ne bëjmë. Por në momentin final, ato erdhën në zyrën time dhe thanë që ne jemi plotësisht dakord që atë shërbim të munguar të atyre të moshuarve që jo pak në Shkodër, po të paktën diku rreth 150 moshuar, dhe jo vetëm në qytetin e Shkodrës, por dhe në rrethinat e tij, ato gjendeshin totalisht vetmuar. Dhe pikërisht nëpërmjet këtyre të rinjve arritëm të dërgojmë këtë shërbim në familje. Arritëm të dërgojmë një shërbim të munguar në të vërtetë, që çdo bashki e Shqipërisë duhet ta ketë. Kështu që unë kam mirënjohje, respekt, falënderim pafund dhe mbas edhe në emër të atyre të moshuarve që i keni marrë çdo ditë në takimet me to, unë sot dua t'ju them falënderit, të përulem me shumë respekt përpara gjithë secilit prej jush, që nuk kishit frikë në mënyrë absolute me ato maska tuaja, me dorezat tuaja, me të gjitha mjetet për të qenë korrekt në këtë kohë pandemie, të paprovuar asnjëherë prej nesh, as prej meje, por normalisht edhe nga ju. Kështu që është shumë e vogël ai vlerësimi që ne kemi bërë, drejtoria rajonale, me një certifikat mirënjohje, sepse kjo punë edhe sot po vazhdon. Ne përsëri po i vim në ndihmë të moshuarve, në mënyra nga më të ndryshme, të gjithë partnerët tanë. Në këtë takim merrte pjesë rektorja e Universitetit të Shkodrës, Suzana Golemi.